Jemi këtu e tashmë në studio, shkoha të shkojmë drejt për së drejti në Lezhë, të gjesh figurin e mëherët folum për grabitje në ndodhur mbrëmjen e dieshme në fshatin Spite, në familjen Dolçaj, ku çifti Dolçaj edhe u dhunua nga grabici, duke se policia ka vënë pranga njërin prej autorve. Gjesh figuri është në lidhje të drejt për drejt, gjergjit për shëndes. Atër, së pari më konfirmo lajmin, është arestuar një nga autorët dhe cili është? Në fakt nuk është arrestuar, ende është shpallur në kërkim një 23 vjeçar, Paulin Ndokaj, banuës në fshatin Spiten, i cili tashmë është ndiqet nga policia dhe janë ngritur edhe disa grupe kontrollit në mënyrë për të rënë në gjurmët e tij dhe mundësuar arrestimin e 23 vjeçarit, i cili sipas policisë është i dyshuar i kryesor. Mirë, kemi humbur lidhjen me gjergj figurin, ndërkohë që nga sa tha kolegu im deri më tani, njëri nga autorët e grabitjes së mbrëmjes së dieshme në fshatin Spiten të Lezhës është një 23 vjeçar, Paulin Ndokaj, i cili është banor i po të njëjtit fshat, është identifikuar si autori i dyshuar i ngjarjes dhe është shpallur në kërkim. Dhe kam sërish Gjergjin. Po Gjergj. Gjergj. Po. Po thoja që në fakt policia po. Po thoja që policia tashmë e ka shpallur në kërkim 23 vjeçarin dhe po punohet për kapjen e tij në mënyrë që të arrihet edhe në identifikimin e autorit të dytë. Në fakt për të shkuar deri tek identifikimi i 23 vjeçarit, sipas të thënave që vijnë tashmë nga policia, janë marrë në konsiderat gjurmët e gishtrinëve që janë lënë në vendngjarje nga dy autore, por që kryesisht nga 23 vjeçari dhe që kanë mundur më pas nga krahasimi i gjurmëve të gishtërinjve për të arritur në identifikimin e ti. Ndërkohë që vinë edhe disa të dhëna sa i përket ngjarjes, sepse në fakt personi kryefamiliari Doçi, baresat e cilit u dhunua mbrëmë dhe u grabit në kërcenimin e armëve dhe duke dhunuar edhe bashkëshortin e cila tashmë ndodhet në spitalin e traumës në Tiranë, duke se autorët kishin një informacion që kryefamiliari kishte vetëm 12 ditë që ishte kthyer nga Greqia pas një pune sezonale atje, dhe se kishte shitur dy automjete të cilat i posedonte të shtëpia dhe duke sikur këto informacionet që kishin grabitësit, tashmë të dyshuarit banor të zonës se kishin këtë informacion dhe dinin se çfarë kishte ndodhur, duke se ka qenë edhe ky arsyeja kryesore për të cilët dy grabitësit kanë shkuar pak pas 5 natë në shtëpin e prej Ndoqit, duke kryer grabitjen, por mbi të gjitha duke ushtruar dhunë dhe terror mbi familjen prej pesantares që dole brenda në banesë gjatë momentit të kësaj grabitje. Mirë, gjergji është ushtruar kontrol në banesën e 23 vjeçarit, i është kërkuar familjarëve të negociojnë që ai të dorëzohet. Në fakt, si pas të dhënave të policisë, 23 vjeçari Paulin Ndokaj rezulton person me precedent më pashëm kriminal dhe sigurisht që tashmë janë ngritur grupe kontrolli, por edhe është kërkuar nga familjarët e tij që të negociojnë për dorëzimin, por që deri në këto momente që flasim, duket sikur ky komunikim ka qenë i pamundur deri në këto momente, por që sigurisht policia tashmë po kreh të gjithë zonën dhe po bën edhe disa kontrole në banesa ku dyshohet se ai mund të fshihet, por dyshimet më të mëdha janë se ai mund të larguar nga Lezhë pas momentit dhe shpalljes së tij në kërkim. Mund të jetë larguar nga Lezhë dhe që për këtë arsye po punohet edhe me homologët e tjera, kryesisht me policinë e Shkodrës dhe të Mirditës.